Përshëndetje. Sot kam kënaqësinë të kem në podcastin Shëndetin e parë mbështetur nga United Hospital, një nga emrat më të respektuar të kirurgjisë, doktor Ymer Dyrmishin. E sot do të flasim për shëndetin e organeve abdominale, rëndësinë e diagnostikimit të hershëm, kirurgjinë moderne dhe përvojën e tij profesionale mes Zvicrës, Kosovës dhe Shqipërisë. Kur jemi tek simptomat që nuk duhet të injorojmë, është një nga simptomat që nuk duhet injoruar apo kthimi i ushqimit deri në gojë dhe prap zmbrapsja. Është kjo një simptom e tengopjes, simptom që nuk duhet ta lëm pa konsultuar doktorin, çfarë mund të jetë? Jo, nuk mund të injorohet asnjëherë. Nuk mund të jetë simptom e ushqimit të tepërt, sepse mekanizmi i zgjerimit të stomakut, lukthit, ne i themi, është i tillë që kur arrin në nivelin që ke hangër mjaftueshëm, e ka një mbyllje nga lart dhe nuk kthehet mbrapa. Por në qoftë se niveli i iritimit në nivelin e stomakut është më i lartë se mekanizmat mbrojtës fiziologjik të organizmit ton, organizmi jon domosdo duhet me reagu. E vjella është mekanizëm mbrojtës që diçka nuk është në rregull në trupin ton. O ngacmimi është më i lartë se mekanizmi mbrojtës fiziologjik, o anatomia jon ka ndonjë defekt. Tek e para, po e marrë me një shembull, kemi hangër ushqim që është i helmuar, ose nuk është i konservuar në mënyrë adekuate, është nuk përputhet ushqimi me ushqim. Dhe organizmi menjëherë e percepton si iritim, si ngacmim. Dhe çka do të me baj? Natyra e ka kriju organizmin ton më mbrojt. Dhe ai duhet me largu këtë ushqim. Dhe për me largu këtë ushqim duhet me vjell. Është mekanizëm mbrojtës. Por nëse përsëritet kjo dhe këto simptome pastaj përcillen edhe me probleme tjera, me kaheksi, me mungesën e digestionit, me gjakterdhje, atëherë do të thotë që ka diçka më serioze për të cilën duhet domosdo një mendim i mjekut. Qoftë edhe një mendim i mjekut përgjithshëm, i cili e vlerëson situatën se çfarë ekzaminimi duhet në vazhdim. Por asesi nuk duhet të injorohet. Edhe diarea. Diarea është mekanizëm mbrojtës i organizmit ton, kur konstaton që niveli i toksinave, i helmeve, është më i lartë se sa rezistenca, çka bën ai? Hedh langjet nga jashtë lumenit në lumen për të rrit fluiditetin, lëvizshmërinë e langjeve, dhe kjo mundson evakuimin e toksinave nga zorra e trashë. Dhe ne, si mjek, nuk duhet të reagojmë me njëherë me i pengu ato, sepse është një të gjanë si kur të kolla. Ne jepim, kolla është mekanizëm mbrojtës, që do të thotë që rrugët e frymarrjes janë të irrituara në një mënyrë ose tjetër. Dhe ne japim ilaçe të cilat nuk veprojnë në shërimin e mukozës bronshike, po veprojnë në tru, në bllokimin e refleksit të kollës. Dhe çka ndodh? I japim ilaçet, kolla qetësohet në thojza, po kjo nuk do të thotë që është shëru. Dhe toksinat vazhdojnë dhe shkojnë edhe më poshtë, edhe instalohen në indin e mushkërisë. Kolla duhet të ketë kujdes, sepse ne ilaçe kemi një arsenal të gjanë të ilaçeve që veprojnë, pacienti është i kënaqur, po problemi nuk është zgjidhur. Jo, problemi është i komplikuar. Edhe më keq. E njëjta gjë, pak në një prizëm më ndryshe, është tek diaret. Sepse është mekanizëm mbrojtës. Organizmi do vepron në një mënyrë ose në një tjetër që me e evaku, me e largu irituesin, ngacmuesin nga zorra. Dhe çka hedh? Hedh langjet gjitha që me largu sa më shpejt. Kur lufta në mes agresorit dhe mbrojtësit është në favor të agresorit, atëherë komplikohet situata. Kur organizmi ka mekanizmat e vet, e ka imunitetin, e ka shëndetin, ushqishmërinë, rezervat krejt, arrin me mposht në shumicën e rasteve agresorin. Po kur është i lodhur, nuk ka imunitet, e ka moshën, ka diabetin, ka shumë faktorë që shkojnë në anën e kundërt të balancës, infeksioni bëhet edhe më i dëmshëm, më patologjik për një afat shumë të shkurtër. Një pyetje nga një qytetar, thotë si ta dalloj
dhimbjen e barkut nëse po mdhem mëlçia, pankreasi, tëmthi apo zorrat. Qytetarës i thu që është pyetje shumë shkencore, të cilën ne mjekët jo gjithmonë arrim me e distancu. Sepse mëlçia, rrugët biliare, tëmthi, idhza, pankreasi, duodenumi, lukthi, zorra, koloni transvert, zorrat e holla, të gjitha projektohen në regionin epigastrik, si që quajmë. Dhe nga njëherë ka një lloj përzierje ose ne e quajmë multisimptome. Ka simptoma ndryshme. Të dhem, po ka edhe të villa. Të dhem dhimbja këtu, po ka në të njëjtën kohë edhe djegje ose pirozis, si që quajmë në mjekësi, se djeg lukthin nga rritja e aciditetit në kavitetin e lukthit. Pastaj të dhem këtu dhe është dhimbje aq e fuqishme që ti nuk e ndan më. Është veshka, që është pak më mrapa, janë gurët në veshk apo guri në tëmth, që projektohen të dyjat në regionin këtu, mirë po, diçka që nuk ka ndryshuar që nga koha e mjekësisë greke, është anamneza. Anamneza është gjysma e diagnozës. Ne mund të kemi rezonanca magnetike, kolangiografi, PET skana, po gjysmën e diagnozës këtu në Kosovë edhe kudo në botë e bën anamneza e mirë, se e sistematizuar mirë nga ana e mjekut. Por për të bërë anamnezën, duhet të njihen nocionet kryesore të patologjisë. Sepse duke bë anamnezën në mënyrë korrekte, kur ka fillu, si është manifestu, a ke pas një ultrazon më herët, ai ultrazon, a e ka caktu që ke guri në veshk, ose në tëmth, pastaj ke bo një gastroskopi, ke pas një ulcer. Kjo është pjesa e parë, është shumë më rëndësishme anamneza. Dhe duhet me nda, prandaj quhet diagnozë edhe pastaj vinë diagnozat plotësuese. Mendoj që në bazë të dhënave të pacientit, kjo anamnezë shkon me këtë smundje. Po në diagnozën diferenciale, i jep edhe probabilitete tjera që mund të lidhen me atë smundje. Dhe ti, fati i keq i ne mjekëve në Kosovë është kjo mungesa e dokumentacionit. Në Zvicër është pak më lehtë, sepse mjeku i familjes mban gjithë dokumentacionin e të gjitha smundjeve që i ke pas deri tani, dhe mjafton mu kyç me një kod pacientit dhe ti e din, nëse ai ka pas një ulcer gastrike ose duodenale, konsumon 4 pako dohon në ditë dhe ka të villa me gjak ose kur evakuon jashtëqitjen ka jashtëqitje të zezë, pak a shumë veç e kemi diagnozën. Nuk kemi çka me kërku ma shumë, sepse i dim. Kur këto gjona pastaj fillojnë me deviju majt as djasa nga diagonalja, atëherë themi, okej, si një smundje nuk do thotë që nuk kem shef një smundje tjetër. Vërtet. Mund të kesh një ulcer gastrike me gjakderdhje, po mund të kesh një kancer fillestar të pankreasit, i cili është silencios, i qetë, dhe kur bëhet i madh është e përbon. Por anamneza për mu, me përvojën time, gjithmonë më ka ndihmu ma shumë se çdo gjë tjetër. Unë mund të bëj një skaner, po dhe skaneri ka specifikat e veta. A don skaner për pankreas, a don rezonancë për pankreas, ose për shembull fusin rezonanca magnetike për mushkëri, e cila është e mbushur protaj, nuk më ndihmon. Po kur e bën një anamnezë mirë pacientit, si ka fillu, kur ka fillu, si ke familja ke probleme të tilla, a ke humb pesh, a ke shtu pesh, gjithë ato të orientojnë se çka në vazhdim. Pyetja është shumë shkencore e dëgjuesës juaj dhe për cilën e falenderojmë. Edhe falenderojmë, edhe ti je bindur që edhe neve kjo na shkakton shumë herë probleme, sepse nëse nuk është bë ekzaminimi korrekt, nisemi në një pistë dhe pastaj rrugës konstatojmë që po pas ka një divertikul të duodenumit, po kjo nuk na paraqet problem, shikojmë se ka humb pesh. Dhe aty pastaj gjejmë smundje tjera dhe e ignorojmë komplet divertikulin e duodenumit, sepse nuk është ai shkaktari për të cilën pacienti ka ankesa.
në këto raste, e njëjta gjë ndodh edhe në sëmundjet e fundit barkut, ku janë të implikuara organet urologjike, ginekologjike, zorrët, e gjitha ato, edhe shpesh herë duhet një konsult që ne e quajmë multidisciplinare, ku implikon 2-3 specialistë, e ma vonë edhe 2-3 tjerë, një radiolog, një onkolog, një patolog, sepse marrja e vendimit shpesh herë kërkon prezencën e 2-3 ekspertave në një tavolinë. Doktor, çfarë e shkakton formimin e gurëve në tamth? Dhe kur është i domosdoshëm trajtimi kirurgjikal? Nuk dihet saktësisht. Ka disa hipoteza. Një prej hipotezave është ndryshimi i peshës trupore. Fitimi, humbja e peshës, çrregullimi i metabolizmit të mëlçisë, krejt këto mund të jenë një shkaktar. Infeksioni i rrugëve biliare në mënyrë retrograde, ku bakteriet kalojnë nga trakti digestiv në rrugë biliare, mund të jetë shkaktar. Aspekti gjenetik duhet mirët parasysh. Ka të dhëna që femnat biondina dhe që kanë më shumë lindje të fëmijëve shkaktojnë gurë më shumë se të tjerat, por nuk kemi një argument shkencor që shërben si guideline për të thënë që kjo kategori e popullatës ka me pas gurë dhe kjo kategori e popullatës nuk ka me pas. Pse pikërisht gratë biondina? Nuk kemi shpjegime. Nuk ka shpjegime. Po, sipas statistikave, thuhet që ato bëjnë më shumë, por nuk kam shpjegim pse. Interesant. Ndërsa trajtimi, jo të gjithë gurët në tamth duhet operuar. Në qoftë se pacienti nuk është diabetik, në qoftë se guri nuk shkakton dhimbje, në qoftë se është zbuluar rastësisht, sepse është bën një ekografi dhe ke konstatuar një gurë ndërsa pacienti asgjë din që ka gurë, rekomandohet me ja tregu të vërtetën që është një guri në tamth, janë 2 gurë, gurët e vegjël janë pak më të rrezikshëm, po edhe gurët tepër të mëdha janë më të rrezikshëm se kalojnë në kancer nga iritimi që i bëhet mukozës së tamthit, por pacienti është i informuar që ka një guri me vete. Dhe ky guri mund të shkaktojë probleme. I shpjegojmë pacientit që mund të ketë dhimbje, mund të ketë të vjella, që dhimbjet e tamthit fillojnë këtu dhe shkojnë nga mrapa në krahun e djathtë, dhe pacienti e din. Pse rekomandohet tek pacientat me diabet operacioni më njëherë? Për arsye se inervimi tek pacientët me diabet ndryshon. Dhe ata kur e perceptojnë problemin, ndoshta është vonë. Prandaj TTA rekomandohet më njëherë. Po përndryshe një gurë në tamth që nuk paraqet problem, nuk është arsye për kirurgji. Mund të presim. Sot spitale kirurgji tamthit bëhet pothuajse në çdo qendër të spitaleve nëpër Kosovë, flas për Kosovë, dhe pacienti e din, e ka një raport, një ultrazat mjekut, i ka rekomandimet, e din që duhet me evitu ushqimet me yndyrna, dhe nëse një ditë ka dhimbje, spazme, ka kolecistit, ose më e keqja është që ka lëviz guri nga tamthi në rrugët biliare, atëherë flasim për kirurgji. Kur është tek migrimi i gurëve në rrugët biliare, këtu pacientët pastaj frigohen pak më shumë, sepse nuk i shqetëson lëvizja e gurit, po i shqetëson pankreatiti, se pankreatiti ka vdekshmërinë më të madhe. Dhe nëse kalon guri në kanal, rritet presioni në kanal, e njëjti presion në mënyrë retrograde shkon edhe në kanalin e pankreasit dhe një pankreatit ka vdekshmëri shumë të lartë. Sa është i rrezikshëm kjo pjesa e pankreasit në organizmin tonë? Është ndër patologjitë më të frikshme që manifestohet sepse është organ i ndjeshëm. Pozicionimi është shumë delikat në thellësi. Dhe pak mund të bëhet pastaj nëse ka filluar procesi i pankreatitit, inflamacionit pankreasit, atëherë nuk është që suksesi jon terapeutik është shumë i madh. Edhe më tutje mbetet pikë delikate në trajtimin e sëmundjeve abdominale. Sepse nëse është një pankreatit
i egzageruar që implikon nekrozat infeksionet e nekrozën pankreas edhe kërkon shumë intervenime kirurgjikale edhe kalon në edem të gjithë abdomenit, na ndodh shpesh herë që barku mbetet i hapur mas kirurgjisë dhe nuk kemi mundësi me mbyll. Se është aq edematoz, dalin zord dhe pastaj kalojnë disa muaj në për animacione me vakum terapi të barkut, të lidhur me aparatur, është një jetë që nuk i përngjan shumë jetës pastaj. Për këtë arsye, kur ju shpjegojmë gjitha këto pacientë thonë, doktor, unë preferoj me hik. Nuk e kanë gabim, por rekomandimet janë të tilla. Më mirë ta kujdesin, afërsisht edhe në Kosovë 30% e popullatës janë patat. Sepse edhe mënyra e ushqimit ndoshta, edhe mungesa e kujdesit primar, edhe mungesa e dokumentacionit, ndoshta edhe disiplinës. Po, kemi dëgjuar që ka shumë raste. 30% të popullatës e kemi lënë patam. Ndërhyrjeve kirurgjikale, nga tëmbëthe, nga guret në tëmbë. Parafërsisht është kjo, po. Kur fryrja e barkut, folëm pak për to simptoma, kapslëk ose diaria janë shenja të një problemi serioz dhe kërkojnë ekzaminime të mëtejshme. Kur fryrja e barkut zgjat, shoqërohet me mungesën e evakuimit të gastrave dhe me të vjella ose nauze, edhe kjo jo vetëm në një epizode, por disa epizode, atëherë duhet të kemi kujdes se problemi mund të jetë më serioz se sa një problem i lehtë funksional. Mund të jetë ndonjë obstruksion, mund të jetë ndonjë mas, mund të jetë ndonjë nxitje e zorrëve, mund të jetë ndonjë inflamacion që e ngushton luminin e zorrës dhe ajo puna e evakuimit pastaj ndërpritet ose keqësohet. Nëse një fryrje barkut zgjat dhe kjo fryrje barkut pastaj shoqërohet me ndërprerjen e gazrave dhe me humbje edhe në peshë, se kalojmë pastaj edhe në kronicitet, duhet kemi parasysh që diçka më serioze është duke ndodhur në abdomen. Pastaj nëse kjo shoqërohet edhe me dhimbje edhe me temperaturë, kemi një dyshim tjetër. Por në qoftë se kemi në anën tjetër diaren, e cila zgjat për 2-3 epizoda, si sa më herët, por që ndihmon në mbrojtjen e organizmit, nuk paraqet ndonjë shqetësim. Kur ajo shoqërohet me dhimbje barku, kur zgjat më shumë, shpeshherë kur ka edhe deri në 7-8-10 herë në ditë, dhe përkundër terapisë nuk qetësohet, dhe kjo shoqërohet pastaj edhe me gjakderdhje në jashtëqitje, atëherë diçka serioze është duke ndodhur nga ezofagu deri te anusi. Tani, se ku është burimi primar, është në anamnezë, sepse pacienti ju thot, dhimbjet nuk i kam fund zorrës, po i kam lart. Në një farë mënyrë ne e orientojmë shigjetën të organet e sipërme. Thot, jo, unë ha, po më fryhet barku pas ushqimit dhe kur kryej nevojën pastaj fillon me dal gjak. Do ta pyesim, është gjaku i kuq apo gjaku i zi? Ka ndodhur veç një herë? Ke dhimbje anale për shembull pas defekimit? Po. Ne nuk kemi çka me agravu më shumë. Duhet më një herë ta drejtojmë shigjetën tek ekzaminimi proktologjik, mos ka ndonjë çarje të zorrës që shoqërohet me gjakderdhje pas jashtëqitjes me vështirësi. Por gjitha këto simptoma na shtyn me mendu që nuk është mirë me prit shumë, nuk është mirë më marrë me terapi popullore. Nuk jam kundër terapisë popullore, por nuk është mirë më marrë me terapi popullore pa e ditë shkaktarin. Dhe nuk është mirë me marrë barna të cilat në një farë mënyrë jo që na ndihmojnë, por na e vështirësojnë punën tonë, sepse në një moment ka marrë bari njihet më mirë. Po ta japi një shembull të apendicitit. Nëse ka një dhimbje dhe dyshohet në apendicit, nuk është mirë me i dhënë barna. Më mirë është me observu, sepse japën barna të cilat e zbresin temperaturën. Procesi inflamator vazhdon. Po fëmiu është më mirë. Thot jo, po vrapon sepse ka marrë ilaçe, ja ka nal dhimbjen, ja ka hjek temperaturën, por procesi inflamator deri në shpërthim edhe absces të apendiksit ndodh. Më mirë është me thonë, shiko, nuk e di çka ke, nuk duket diçka e rënë, e ja nesër të ekzaminoj prapë. Dhe i thu, jep numrin e telefonit, nëse natën paraqitet temperatura, do të thotë gjendja është më serioze. Por nëse jep barna, ilaçe, dhe fëmiu është më mirë,
nana jap edhe një pastaj si thati, ka bërë shumë hajër, kur vjen te na vjen pastaj me absces. Edhe trajtimi një abscesi dhe një apendiksi nuk është njësoj. Pasojat e abscesit janë shumë të mëdha se përhapën krejt abdomenin, ndërsa trajtimi i apendiksit me laparoskopi është 20 minuta. Pa sheja, pa asgjë, fëmiu të nesër më shkon në shtëpi ose eventualisht mas ditës shkon në shtëpi. Kam parë raste kur pacientët fëmijët kanë ardhur ka 2-3 javë ditë në spital. Jo e dim, jo se dim, jo ka, jo s'ka. Për këtë arsye bëhet një laparoskopi, futet një kamerë 5 mm në abdomen, ka apendiks e hjek, nuk ka, fëmiu shkon në shtëpi dhe thonë nuk është problem kirurgjikal. Po cilat janë shenjat e hershme të kancerit të organeve abdominale dhe sa është i rëndësishëm diagnostikimi në kohë? Varësisht nga organet. Disa organe, siç është ezofago, gabzeli, kanë një lumen shumë të ngushtë. Një masë shumë e vogël tumorale shkakton simptome, shkakton ankesa në gëlltitje, në oreks, edhe ngushtohet lumeni, pacienti nuk mundet me ushqy. Menjëherë shkon te mjek. Një masë tumorale në lumenin anal është pak a shumë e njëjta gjë, ose një masë tumorale në rrugë biliare ose pankreatike ku pacienti zverdhet, menjëherë shkon te mjeku. Sepse din që masat tumorale pastaj të organeve më të mëdha, siç është muri i stomakut, i lukthit, janë më problematike sepse e ndjen një lloj rëndese në regionin e barkut, por vazhdon me hangër sa i ka lumen, e lejon ushqimin me shku poshtë. Ndoshta është edhe i ri, se këto smundje po paraqiten edhe tek trit. Është më vështirë me diagnostiku nëse nuk insiston pacienti ose mjeku. Sepse ato janë masa që po që se e njëjta gjë vlen edhe me kolonin, po që se i kapim në stadet e hershme, arrim edhe me i shëru. Po që se i kapim në stadet e vonshme, ne i bëjmë operacion, por suksesi nuk është i njëjtë. Jetëgjatësia nuk është e njëjtë, komplikimet nuk janë të njëjta, aktiviteti social, familjar nuk është më i njëjtë. Ka pacientë që jesin komplet pa stomak, pa zor, ata ushqihen në një farë mënyre. Ne mundohemi me ndihmu edhe në kualitetin e jetës, edhe në jetëgjatësi, por suksesi jonë nuk është njësoj si kur vjen një tumor i kolonit në stadin 1, kur probabiliteti për shërim është shumë i lartë. Edhe në stadin e 4, probabiliteti për shërim është shumë i ulët, as 25%. 25% nuk jetojnë 2-3 vjetë. Edhe ne duhet merrem me gjitha ato operacione, radioterapi, kimioterapi, komplikime, për me zgjat pak jetën. Edhe kjo është ajo pika më neuralgjike e këtij diskutimi. Më mirë është me shku te mjeku para kohe, qoftë edhe pa arsye, sesa pas kohës ose me vonesë, sepse atëherë edhe vetë është siklet, edhe ekipi mjekësor ka shumë dilema. Ka raste që e fut në operacion, nuk i ndihmon shumë, po se futen në operacion se ndihmon hiç. Pastaj është aspekti social, aspekti bindjeve personale, familjare, religjioze. Pastaj aspekti trajtimit në klinikat private, jo e ka fut për lek, jo se ka fut për lek. Ne kemi rekomandimet e ekspertave, po pacientat e kanë edhe një rekomandim tjetër se s'kan lek me bo një operacione, 2 operacione, 3 operacione, e terapit njënët pas tjetrës. Dhe gjitha këto, këtë mozaikun e punës tonë përditshme e rëndojnë me ngjyra shumë trana. Që nga njëherë thunë, po, unë nuk e kam mësu këto. Po donë me ndihmu, po donë mu përshtat. E nuk është mirë, sepse dalim nga suazat shkencore, të cilat i kemi mësu, po rrethi e kërgon, më kujtohet sikur sot një rast, gastrektomi totale për kancer të lukthit, familjarët më thanë mos me i tregu pacientit. Dhe unë nuk i tregova. Pacienti kishte shumë besim me mu, u hoq lukthi, shkoj mirë, kur ka shku në onkologji për terapi, aty janë gjithë me kancer. Dhe ka marrë vesh. Dhe erdhi në zyre. Doktor, thash, po, është e vërtetë, është gabimi imi, sepse më kërkuan familjarët tu mos me thonë. Edhe pastaj shkëputet ajo ura e bashkëpunimit edhe besimit mjek-pacient, edhe jenë atë stadin që thu, t'ja tham të vërtetën, si që kemi mësu, apo t'ja bëj pak qefin t'a gënjej, që nuk është normale, edhe në këtë mes,
futen gjithë ata faktorët familjar, mosha, Ana psikologjike e pacientit. Si të humbë ura e besimit mes mjekut e pacientit, terapia është shumë pak efikas. Se zvoglohet imuniteti, thot kym paska s'ma ka thonë të vërtetën për këto, po sa pas vërteta tjera s'mi ka thonë. Mirë po mentaliteti është i tillë. Në perëndim je i obliguar. Mi ja thonë të vërtetën. E mirë e keqe kimi ja thonë. Nëse familjari thot pacienti, se pacienti është përgjegjës nëse është mbi 18 vjet, jo familjari. As gruaja, as djali, as kush. Ai ka 18 vjet e ka moshën ligjore për me mbajt përgjegjësinë, edhe thot, doktor, nuk du t'ja di. Do të më thonë me shkrim. Që ta ka kërku, mos me ja komuniku diagnozën. Për ndryshe i obligu me thonë, po, e ke këtë smundje, i ka këto perspektiva, i ka dhe këto komplikime, edhe çka implikon masaj. Doktor, ju keni ndërtuar karrierën tuaj në spitalet më prestigjioze të Evropës. Çfarë përvoje keni sjell nga Zvicra këtu në vendin tonë sa i përket kirurgjisë abdominale? Risi? Jam shumë i kënaqur, sepse jam ndër të parët që ka ardhur pas luftës. Jam shumë i kënaqur veçanërisht në krijimin e kirurgjisë endoskopike, laparoskopike, ku në fillim kam pas shumë probleme, sepse ishte momenti kur laparoskopia ende përdorej vetëm në për kongrese, nuk i kishim në rrjetet sociale, pacientat nuk ishin të informuar, dhe më kujtohet një rast, një apendisit tek një fëmijë, për fat të mirë, babai i tina ishte një nivelit ministris, ishte ministër, edhe gjithë kirurgat pediatër ishin kundër që ta bëja apendicitin me laparoskopi. Sot çuni jetë në Amerikë, është i martuar, kuadër i lartë shkencor, përveç babai i tina që tha, doktor, ti je ekspert, ti merr me tim. Por fillet e laparoskopisë janë bën në sektorin privat, deri vonë në spital vetëm 1 ose 2 operacione bëheshin me laparoskopi. Tani në Evropë, në Amerikë, 70% e kirurgjisë abdominale bëhet me laparoskopi ose me robotik. Robotikën nuk kemi arrit kur, unë bëj operacione robotike, kemi po ma heret edhe me ezop, ka qenë gjysëm robotike, dallimi është se ai e ndëgjon zanin ton, ezopi dhe t'asiston para mrapa majtas djathas tërhiqe këtu, ndërsa roboti tanishëm Da Vinci është shpëtim për kirurg. T'asiston? Asiston dhe ti e ke një loj fëmish me konsolën e veprimit, nuk je steril, je i ulur para robotit, ki pamjen tridimensionale dhe arrin edhe fijen e penit me fut në vrimin e gjilpanës. Dhe kur ke ban kirurgji robotike, tani nuk duhen audienca të shqetësohet, por thu qa kam humb ka shumë kohë me laparoskopi. Edhe këto i kryeni në Evropë? Jo në Evropë, po tash edhe vetëm qendra, vetëm Gjeneva, dikun 4 spitale punojnë veç me robot. Po, dhe gjithë bota, jo veç në Evropë, Kina, Azia, Amerika, gjithë punojnë me robot. A duhet një ligj i veçantë që të vidhe në Kosovë? Jo, është kirurgji. Është vazhdimi i laparoskopisë. Qasja, futja në abdomen, është laparoskopike. Dirigjimi bëhet në distancë, me një ekran i cili është i lidhur me pamjen tënde, dhe në momentin që ti largon kokën nga ekrani, gjitha instrumentet tua bllokohen, që mos me pas lëvizje të pakontrolluara në abdomen. Sepse është temperatura, është koagulimi, është gjilpona, mujnë me bë dame në përbar. Në momentin që ti nuk i ka vepron, sepse ki nevojë me komuniku me anesteziologun, me instrumentaren, hiqet koka nga ekrani, roboti bllokohet. Në momentin që afrohesh përsëri, ai zhbllokohet dhe mund është me lëviz. Dhe sa intervenime të tilla keni kryer me robotin dhe kanë qenë të gjitha të suksesshme? Jo. Nuk ka asnjëherë një intervenim që mund të ketë suksesi 100%. Po, mirë po, konsiderohet si teknologji, si teknik moderne, shumë më e sigurt se kirurgjia hapur dhe laparoskopike, dhe kritikohet se është e shtrejtë. Po unë ju garantoj
që nuk është e shtrejt në krahasim me komplikimet e kirurgjisë tjetër. Ne kemi ba 113 raste me robot me komplikimet afër zerës. Por një komplikim kushton shumë më shtrejt se disa robota nëse pacienti duhet me qëndru me javë me mujtë të në reanimacion. Pastaj implikimet tjera sociale, veni punës, invaliditeti, krejt ato lidhen me komplikimet tona kirurgjike. Dhe kur ne bëjmë një kirurgji robotike, kur ka një sukses kaq të lartë, shoqëria duhet me mendu jo vetëm për komplikimin sallë, por edhe për komplikimin masale. Bëjmë shumë intervenime për obezitetin me robot, dhe në raste shumë të rana, se ka pesa dhe në 200-280 kg, me pamje 3-dimensionale, bidimensionale, ne asnjëherë nuk e dim ku kemi penin. Se syri jonë nuk e percepton në 3D. Ndërsa me robot e ki 3D, mund është saktësisht me bo qepjen, koagulimin, pa i dëmtu organet tjera para. Dhe ka tani bëhet edhe në distancë kirurgji robotike, fillimisht ka qenë kirurgji luftës, që helikopteri me robot të shkon në fushë betejë, ta stabilizoj thyrjen, ta stabilizoj gjakdelljen, sepse asnjë kirurg s'ka dëshirë me shku në fushë betejë, se humb jetën. Dhe e merr pacientin, e fut në helikopter dhe e çon në një qendër të referencës për intervenime adekuate kirurgjikale. Po tani është bë në të gjitha qendrat universitare evropiane ki sot Da Vinci robot. Edhe tani ajo që deshta me thonë me këto është që kjo kirurgji bëhet në distancë, mund të bëhet është bërë rasti nga Strasburgu në New York, pacienti në New York, kirurg në Strasburg. Da Vinci është afër pacientit, por dirigjimi është digital, është në mënyrë elektronike. Kushton shumë shtrejt, jo vetëm mbledhja, por kushton edhe mirëmbajtja. Pastaj duhet një ekip i tonë i informatikës që e mbikëqyr, furnizimi i pjesëve, se ai ka 4 krah, dhe të gjithë 4 krah duhet me funksionu dhe ka një limit, do ta quaja komercial, se më shumë për efektet komercit, po të mirat për pacientin dhe për shoqërinë as që diskutohen. Kjo është e njëjta gjë sikur transplanti i veshkës. Një transplant i veshkës, i cili llogaritë dikon nga 1 orë deri 1 orë e gjys, e din çfarë profiti i sjell pacientit dhe shoqërisë tonë? Pacienti me një insuficiencë renale duhet minimum 3 herë në javë me kaluar nga 5 orë në spital. Edhe një 5 orë trafik, edhe një shoqërues që shon çfarë jete sociale është ajo për çat familje pastaj. Kur një transplant i veshkës nuk zgjat më shumë se 1 orë te 1 orë e gjys. Elementi i parë. Elementi i dytë, fati e don që në shoqërinë tonë kosovare donatorët, dhënësit, dhuruesit janë familjarë. Na lehtëson përputhjen gjenetike. Edhe në hyrje të spitalit të Stambollit thotë për me shku në xhenet nuk ka nevojë organet me pas me vete. Dhuroni. Pastaj ekziston mundësia me marr organet nga kufomat. I posa vdekuri i shpëton 7 njerëz mrapa. Është krejt një makineris, nëse guxoj me thonë, e cila i sjell profit pacientit edhe familjes edhe shoqërisë. I shoh pacientat me dializë, me ato gjendje të rana, me ato fistulla, me ato infeksione, ndërsa i ka 7-8 fëmijë në shtëpi. Ose një pa mbesa që japin një veshk pas një problem, se me një veshk kjo vlen edhe për mëlçin, edhe për pankreasin, edhe për ishujt e Langerhansit, pankreasit, pacientat me diabet, mirën pankreasat e 2 kufomave, shkrihen, futen me një intervenim, pa kirurgji, vendosen në venë ishujt e Langerhansit, krijohet një pankreas i ri, pa kirurgji. Edhe pacienti që në operacion fillon me prodhu insulin. Edhe këto janë tema që e thej çdo ditë këtë diskursin e përditshëm, po askush nuk e çon kokën. Hajde t'i lëm transplantin e zemrës është ndërlikuar, transplanti i mëshkërisë është po bëhen. Të gjitha bëhen sot. Ishëm në Sevi me marrë të Spanjës organet, zemra shkojnë në Berlin, mushkëria shkojnë në Amsterdam, mëlçia erdhi te ne në Gjenevë, veshkat shkuan në Stockholm.
së është qendra evropiane në Bruksel mbi kontrollin e transplantit të organeve në rastet emergjente. Ndodh për shembull është një hepatit i rënë fulminant, për mja shpëtuar jetën do të më hek mëlçin. Pacienti jeton pa mëlçi. Derisa të zindet mëlçia e re. Edhe Brukseli e ka Me obligim aparatura. me aparatura në reanimacion, Po, këtë faktorët i hipën, po. Po. Brukseli e ka obligim kudo që paraqitet një organ, një mëlçi në këtë rast. Cili spital e ka prioritetin me shku me marrë me helikopter. Dhe ne e kishëm prioritetin sepse na mbeti pacienti pa mëlçi. Dhe pacienti së dërgjallë mas 14 viteve. Po kërkon shumë punë, kërkon shumë investime. Doktor, unë të falenderoj shumë për gjithë ato që dhat, informacione shumë të rëndësishme, për bisedën e lirë që e patëm bashkë, dhe ne do të takohemi sërish, po shpresoj në një të ardhme të afërt për të elaboruar edhe për të thënë ato që ndoshta në këtë podcast nuk i tham. Falenderit juve edhe falenderit pacientëve ose qytetarëve që i kanë bërë pyetjet të cilat ishin shumë të qelluara si pyetje. Faleminderit shumë dhe unë do ta përfundoja pikërisht me një parafrazë që doktori e tha, nuk ka sëmundje, por ka njeri të sëmur. Ishim me kirurgun abdominal Ylber Dyrmishi nga Universiteti Boletini. Miru takofshim në episodin e radhës.